Koalicioni për reforma integrim dhe institucionet të konsoliduara në bashkëpunim me 30 organizatat partnere lokale ndoqi procesin e numërimit në mënyrë jo sistematike, por në vazhdimsi me vizitat e shpeshta në vendet e numërimit votave. Gjatë vizitave vëzhguesit monitoruan drejt për drejt procesin e numërimit, si dhe mblodhën informacion nga antarët e komisioneve zonale të administrimit zgjedhor dhe vëzhguesit mbi ecurinë e tij. Krik evidenton se procesi i numërimit në linjë dhe me procesin në ditën e votimit ishte i qetë dhe në përgjithësi i mirë administruar. Deklarata e mëngjesit në ditën e votimit u ndoqi nga një mori deklaratash të tjera zyrtarëve të Partisë Socialiste dhe ministrave, madje edhe nga një numër opinionistësh në mediat e ndryshme. Kriki konsideron të papranueshme këto deklaratet majorancës dhe gjykon se akuzat ndaj Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ndërkohë që procesi zgjedhor ishte ende në pjesën më të rëndësishme të vet, në shprehjen e vullnetit prej qytetarëve dhe leximit më pas prej tij prej administratës zgjedhore politike, nuk i shërben as pak sfidës së konsolidimit dhe shëndoshjes së institucioneve të pavarura, specifikisht institucionit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në këtë rast. Sigurimi i integritetit dhe procesit dhe i besueshmërisë së të gjitha palëve dhe të gjithë qytetarëve në këtë proces mbetet një domosdoshmëri me interesim më të lartë, më të gjerë publik, pasi lidhet ngushtë me integritetin e procesit zgjedhor dhe nuk ka të bëjë vetëm më thjesht me korrigjimin ose jo të rezultatit të një subjekti zgjedhor. Paralelisht dhe në lidhje të ngushtë me sa më sipër, politika shqiptare sipas Krik duhet të marrë përgjegjësitë e veta dhe të përgatitet për nisjen e një procesi reformues serioz, të thelluar dhe gjithëpërfshirës, të kuadrit ligjor që afekton zgjedhjet, duke mos u kufizuar vetëm në kodin zgjedhor, por edhe në të gjithë paketën e ligjeve që ndikojnë zgjedhjet.